Parashikimi i radhës i Bill Gates, ja kur merr fund pandemia COVID-19. Manjati Bill Gates ka bërë një tjetër parashikim se kur mund të përfundoj pandemia COVID-19. Në një prononcim për shtypin Amerikan, miliarderi ka thënë se gjithçka mund të kthehet në normalitet nga gjysma e dytë e vitit 2022. Sipas tij, në këtë kohë mund të sigurohet shpërndarje e vaksinës në të gjithë botën. Unë mendoj se ne do të mbledhim para dhe se do të kemi kapacitet prodhues në mënyrë që të mund të vaksinojmë vendet e pasura në 2021-shin dhe pjesën tjetër të planetit në gjysmën e parë të 2022-shit, në mënyrë që fundi i pandemisë të mund të ndodhë. Vendet e pasura do të kenë më shumë mbulim vaksinimi se sa vendet e tjera, në atë mënyrë vendet e pasura do të kthehen në normalitet.